117 vite më parë, Kongresi i Manastirit mori vendimin për të unifikuar gjuhën shqipe duke miratuar alfabetin latin të përshtatur me disa shkronja të posaçme për ta përfaqësuar gjuhën tonë. Sot kjo datë festohet për herë të parë zyrtarisht pasi vitin e kaluar Këshilli i Ministrave e përfshiu ditën e alfabetit në kalendarin e festave kombëtare, me pjesëmarrjen e 50 delegatëve nga të gjithë trojet të shqiptare. Kongresi i Manastirit, që u drejtua nga Mithat Frashëri, zhvilloi punimet nga data 14 deri në 22 nëntor 1908, ku ngriti një komision prej 11 delegatësh, në krye të cilit u vendos Gjergj Fishta. Delegatët trajtuan një sër çështjesh të rëndësishme të lëvizjes kombëtare, ndërsa qëllimi kryesor ishte zgjidhja e çështjes së unifikimit të alfabetit, që ishte pengesë për zhvillimin e gjuhës dhe bashkimin e shqiptarëve. Në fund, komisioni ja doli të krijojë një alfabet të ri, të mbështetur në alfabetin latin, që gradualisht në vitet në vijim u bë alfabeti i përbashkët i të gjithë shqiptarëve, që e mbrojtën me gjakun e tyre nga pushtuesit. Dita e alfabetit e gjeti presidentin e vendit Bajram Begaj në Shkodër, aty ku u zhvillua edhe simpoziumi shkencor alfabeti që bashkon shqiptarët. Në një kohë kur mbrojtja dhe zhvillimi i gjuhës së shqipe shihet si një sfidë rëndësishme e kohës për shkak të përdorimit të gjuhëve të huaja dhe ndikimit të rrjeteve sociale, presidenti Begaj deklaroi se nevojiten projekte konkrete për përdorimin korrekt të gjuhës. Sa kaq, nënkryetari i Kuvendit të Malit të Zi, Nikol Camaj, kërkoi themelimin e një institucioni albanologjik në Podgoricë, si një domosdoshmëri për mbrojtjen e gjuhës dhe kulturës shqiptare. Të bashkëpunojmë dhe të nisim projekte që ndihmojnë shkrimin e kujdesshëm me standardet të gjuhës tonë, përdorimin e mirë të alfabetit tonë, pa e deformuar gjuhën në forma që nuk i përkasin apo e varfërojnë atë.